Në qendrën kombëtare të monitorimit të trafikut po kryen punimet e fundit për instalimin e sistemeve kompjuterike, përmes të cilave do kryet monitorimi 24 orë në 7 ditë të javës i disa prej akseve rrugore kryesore të vendit. Do të nisë fillimisht monitorimi 200 kilometrave të para, ku përfshihet aksi rrugor Tiranë-Elbasan, i gjithë aksi nga Tirana deri në Vlorë, si dhe segmenti Vora-aeroporti Nën Tereza, ndërsa më pas do të vijohet edhe me segmentet e tjerë rrugor. Qendrën kombëtare të monitorimit trafikut, një nukëlere, e cila do të përfshi brënda saj 4 nga ministrit kryesore me agjensit përkatëse që ndikojnë në trafikun rrugor shqiptar, por edhe në disa komponent të tjerë që sigurisht kanë bënë me sigurin rrugore. Bëhet fjalë për një qendër model, një qendër moderne, e cila do të kontrolloj trafikun në akset kombëtare. E kemi nisur me 200 km e parë dhe bëhet fjalë për akset më të rëndësishme. Kjo qendër do ketë pjesë të saj punonjës nga Autoriteti Rrugor Shqiptar, Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor, Policia e Shtetit, Ministria e Mbrojtjes, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit dhe Urgjenca Kombëtare, të cilët do përpunojnë në kohë reale të gjitha të dhënat që do vinë përmes kamerave, që do instalohen në disa pika kyçe të akseve rrugore. Ndërkohë që të dhënat e administruara prej saj do të shërbejnë edhe si një udhërrëfyes për projektet e ardhshme në infrastrukturën rrugore, si dhe do të evidentojë edhe pikat ku duhet ndërhyrë për të përmirësuar parametrat e sigurisë. Procesi që do të ndodhë këtu do të shërbejë edhe si një udhërrëfyes i bazuar në raporte, në data dhe në fakte për të përmirësuar cilësinë e sistemit tonë rrugor dhe nga ana tjetër për përmirësuar edhe gjithë punën e njësive operacionale, që ufshin këto të policisë rrugore, të drejtorive rajonale të ARSH-së. Kështu që këtu kemi disa komponent të rëndësishëm që do të na ndihmojnë në punën tonë për të rritur sigurinë rrugore, por nga ana tjetër për të bërë investimet në mënyrën e duhur, dhe për të eliminuar të gjitha ato problematika që sot mund të ketë sistemi rrugor. Krahas punimeve në godinën e qendrës kombëtare të monitorimit të trafikut, po punohet edhe në akset rrugore, ku do të vendosen kamerat dhe monitorët.